dhe mirë mëngjes, zonja e zotrinë mi bashk. Sot në këtë ditë të martë, 1 shtator 2015, dikur fillon të shkolla në këtë datë, me gjitha të tradita është ndryshuar, vite më parë, ndoshta duhet jetë mes muaj i shtatorit, ku do të filloj dhe zhurma e madhe shkollave, gjithsesi ka filluar ky muaj në këtë ditë re, me ditë re nis çdo gjë. Në fakt të themi mirëmëngjesi për t'ju uruar ditën tonë të re që të shkojmë mbar, por sigurisht edhe një muaj të mbar. Për të gjithë ata që seriozisht tashmë nisin impenjimet e tyre profesionale, por jo vetëm edhe angazhimet për para përgatitjet për shumë të fëmijëve, sikurse Gerti tha që diku nga mesi muajit bëhet gati edhe zhurma e madhe e shkollave. Dhe sot do të kemi diskutime deri në orën 9 të rëndësishme, miqta nuk mungojnë për fat mirë çdo ditë me prezencën e tyre, sigurisht edhe informacion të utilitar. Kemi dhe Segafredën tonë e cila na shoqëron. Mëngjes apo jo? Partner kryesor në këtë transmetim mëngjesi dhe partner kryesor edhe me këdo në zyra dhe në bare të ndryshme, sepse me të vërtetë është shija që i rezervohet mëngjesit, unë ose më saktë Stela ka kohën. Është partneri i rëndësishëm se na sjell në vetë në zonë. Ka kohën shumë mjaftueshme, Stela gjatë kohës që do të jem dhe tek pasqyra e shtypit. Por mirë, vim tani tek pasqyra e shtypit për ditën e sotme e martë, 1 shtator 2015, shohim tituj të organeve të shtypit të shkruar për sot, materiali kryesor i referohet legalizimeve në Tiranë, listat 756 familjet që marrin tapin, emra ta Luizni publikon përfituesit ja si do të paguani faturën. Ndërtimet paleje që formalizohen në 11 njësit vendore të kryeqytetit, pagesa e parcelës brenda 45 ditëve, përfiton një ulje 20% të vlerës dhe si merret hipoteka, gjithçka trajtohet te Gazeta Shqiptare në brendësi. Opinioni i ditës nga Shaban Murati, cilën serbi të besojmë, shkruhet në këtë të përditshme. Shkelja e ligjit, fëmijët pinë alkol dhe cigare në lokalet e Tiranës, ja fotografit. Intervista Lorena Arapi, u martova me mblesëri, i ka se doja të anëzia jetën burit, i vodhi vjerit 1 milion lek. Kjo histori rrëfehet në faqen 8 në intervistën në brendësi tek Gazeta Shqiptare. Nis aksioni, çfarë rrezikon biznesi? 1000 lek gjop klientit që nuk tërheq kuponin tatimor në faqen 3, gjithçka rreth aksionit kundër informalitetit, materiali botohet në brendësi. Procedura flet Sonila Qato, ka tjetërsim pasurie, verifikojmë çdo vendim të AKKP-s, kreu i Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, sqaron në lidhje me tjetërsimin e pasurisë. Projekti Veliaj abone elektronike për bashkët për autobuzët, krye bashkiaku për cilë një tjetër projekt që referohet edhe abones për gjithë ata qytetarë në Tiranë të cilët do të thojnë. Kryeministri i vendit, debati në Vjenë, Vučić, unë jam politikan lokal, Edi Rama botror, po punojmë për Ballkanin, thot kryeministri Rama, intervista dhe debati i djeshëm i për cilë në publik dhe në përmjet televizionit, botohet sot në dy faqet speciale të Gazetës Shqiptare. Berat, sheri kush do vdiste i pari, ekzekutohet i riu me Kalashnikov në faqen 14 në gjarja nga kronika, botohet të kjo e përdiqme. Arkivi i AKKP-s për pronarët në Korçë, emrat dhe problemet me dokumentet. Në foton kryesore, studiuesi Artan Shkreli, i cili në intervistën e tij për Gazetën Shqiptare citon, kisha e Shënthanasit në debate dhe priftrinjë anti-shqiptar, këshiltari Ramës deklaron bloqjet e betonit ofendonin memorien historike. Arkitekti i njohur, kisha e Dërmiut, ka lidhje me kulturën arbërore të viteve 600-700, është monument kulture prej varit arbëreshit Nilo Catalano, nga Artan Shkreli, gjithçka rreth historikut të kishës së shëmbur në Dërmi. Këto ishin titujt tek Gazeta Shqiptare, ne shkojmë tani tek e përditshmja koha jon për sot, do të shohim materialet e kësaj gazete për këtë numër, titulli qendror i referohet pikrisht startit të aksionit të informalitetit, me që është data 1 shtator, ka hyrë shtatori dhe është anonçuar pikrisht lufta kundër evazionit fiskal dhe kthimit bizneseve në formal. Sot kontroll dhe dajak, sekuestro informalitetit, qindra forcat policisë, tatimeve dhe institucioneve të tjera shtetërore në sit çdo biznes, kush kundërshton arrestohet. Artikulli në faqen 3 referohet pikrisht temës anonçuar kohë më parë. Opinion nga Ilvatare botohet e koha jon, gabimet seksiste, një shkrim i cili i referohet një valje kritikash në lidhjet sociale që ka shpërthyer jo pa të drejtë ndaj një agjencie prestigjioze ndërkombëtare lajmesh, siç është Associated Press. Koment nga Entona Bilekaj, ata që mbështetën PD-n në sulmin ndaj mediave. Në foton kryesore
Vučić dhe Rama, përballja televizive, Rama Vučić replika për Shqipërinë e Madhe, gjithçka i referohet edhe daljes së djeshme publike të kryeministrit shqiptar dhe homologu të tij serb. Qëndrimi Rama për Kishën Ortodokse shqiptar nuk janë grek. Shifrat, bankat fshin kredite këqija, pastrohen 11 miliard lek, artikulli në faqen 10. Takimi Pastrimi i Tiranës, Kryebashkia Kuvelia i kërkon ndihmën e qytetarëve në faqen 5 nga apeli tjetër i radhës i kryetarit Bashkisë së Tiranës për datën 4 shtator dhe aksionin e paralajmëruar për çdo qytetar për pastrimin e Tiranës. Reportazhi Saranda, qyteti i 40 shenjtorëve, në faqen 18 një reportazh rreth qytetit të Jugut, koment nga Sadedin Çeliku prona midis shtetit dhe pushtetit. Intervista rrëfehet Granit Bunjaku, shqiptari që fitoi në konkursin e Eminem. Kujtime nga Namik Selmani, kur Gjevair Spaiu mallkonte për prerjen e ullinve në Tiranë. Dhe në suplementin shëndetësi, kush janë ushqimet që pastrojnë organizmin si dhe si duhet i konsumoni ato, sëmundja e mishrave të dhëmbëve apo bën rrezik për ty. Kush janë 20 përfitimet shëndetësore që kemi nga bizelet, këto dhe të tjera tek faqet shëndetësore së bashku me gazetën Koha Jon me numrin e sotëm. Ne do të ecim me te, do të shkojmë tani tek tema për këtë numër. Tema me foton kryesore të kryeministrit të vendit Edi Rama, betejë kundër informalitetit nis aksioni 600 grupe pune në teren, shkruan gazeta Tema në lidhje me startin e aksionit të sotëm për luftën kundër informalitetit nga ana e bizneseve. Editorial shkruar nga Mero Baze tek Tema, mashtrimi që nuk fshihet përjetësisht, koment nga Ilvatare, gabimet seksiste, shkrimin faqen 9, opinion nga Ben Andoni, as ishim dikur, por dhe jemi ende refugjat, shkruan Ben Andoni, natyrisht i referohet çështjes së azilit. Nofka ndaj Kokdhimës zbulon shpirtin komunist të Partisë Demokratike, sulmi i PD-s ndaj Koçës Kokdhimës u shoqërua gjerësisht me Nofkën Beu i Jugut nga Berisha dhe njerëzit e tij. Këtë e përsëriti publikisht edhe kreu i grupit parlamentar Edi Paloka, kjo dhe të tjera trajtohet në materialin në brendësi. Takimi im me Parashivis Imaku në New York dhe lidhjet e përfolurat të saj, gjithçka trajtohet në faqen 10 dhe 11 për sa i përket edhe këngëtares që ka bërë famë dikur dhe që është bërë objekt i shtypit i ditëve të fundit në lidhje me deklarata dhe qëndrime të ndryshme. Shqipëria edhe për 10 vjet do të mbetet ndër vendet më të varfra në Europë, gjithçka i referohet shifrave për prodhimin e brendshëm bruto, të cilat do të garantojnë që Shqipëria të mbetet mes vendeve më të varfra në Europë gjatë dekadës së ardhshme. Kjo për sa i përket edhe pritshmërive fiskale, por jo vetëm. Këto ishin titujt e gazetës Tema. Ne do të ecim më tej, do të vim tani tek Shqip për këtë numër. Materiali kryesor i gazetës Shqip për sot, kuponi tatimor, gjoba edhe blerësve, shkruan Shqip. Zbardhen masat ndëshkuese për qytetarët që kapen në rrugë me mallra pa fatura. Aksioni kundër evazionit nis sot me 600 grupe në teren. Rama deklaron, kjo betejë, kryefjala e 300 ditëve të treta, synon uljen e taksave dhe rritjen e rrogave. Në faqen 4, gjithçka rreth startit të luftës kundër informalitetit, artikulli botohet tek Shqip. Atë dhe unë nuk mund të duash i vetëm, shkruan Ilir Yzeiri në opinionin e ti në këtë numër. Debati në Vjen, Rama Vučić, bashkëpunimi mes nesh e vetëmja rrugë për rajonin. Kryeministri ndërkaq reagon, ortodoksët shqiptar nuk janë grek në faqen 3 nga qëndrimi i kryeministrit në lidhje me kishën e shëmbur. Marveshja Kosovë-Serbi në kushtetuese, qeveria teston asosacionin, në faqen 16 materiali në brëndësi. Bankat në vënd mbledhin dorën për kredit, huadhënja bie me 2.1 miliard lek, shifrat i referohen edhe kredive që jepen nga bankat e nivelit të dytë në vënd. Nuk janë gazetarët që po e shturin këtë botë, shkruan Mustafa Nano, në opinionin e ti për Shqip për numrin e sotëm. Reformat, opozita qel sezonin e ri me kushte, PD-ja drejt bojkotit kuvendit dhe të dy bashkive. Ekspertët Burgu, alternativa e fundit për fqinjë, tryeza për të drejtat e të miturve. Velia i kush merë ndihmë ekonomike duhet të dalë në aksionin e pastrimit, kreu i bashkisë prezanton projektet me shoqërinë civile. Në titujt e tjerë, jemi gjithmonë tek Shqip. Për sot, veçojmë, gjyqtari ekonomi Lalla kërkon informacion gjatë takimit në Vlorë, krye prokurori urdhëroi intensifikimin e hetimeve. Takimi për çmontimin e mafjes së pronave u shfrytzua nga krye prokurori Adriatik Lalla, që të kërkonte prej vartësve në Vlorë detaje për ecurinë e hetimeve rreth vrasjes së gjyqtarit Skerdilajt Konomi vite më parë.
Vret fqinjin për vijën e ujit, kërcenon me vetvrasje, Renea areston të dyshuarin pas 8 orësh negociata me të, shkrimin faqen 10. Revista Saras, lufta e sekseve në letërsi nga Elda Bardhyli, intervista dhe materiali në Brëndësi. Këto ishin titujt e gazetës Shqip. Ne vazhdojmë të jemi tek pasqyra e shtypit në ditë e re, këtu në Ora News, vim tani tek Tirana Observer. Çfarë tretohet tek gazeta Tirana Observer për sot? Materiali i qëndror, informaliteti, ja penalizimet për biznesin dhe blerësit. Ja si do të veprojnë sot tatimorët nga konfiskimi malli tek penalizimi blerësit që nuk merë fatur, gjithçka tretohet rreth operacionit paralajmëruar nga qeveria Rama kundër informalitetit me 600 grupet e punës në teren për sot. Berat vret të fqinjin pas grindjes për vijën e ujit, autori kërcenoi edhe të vetvrite, një konflikt i vjetër mes dy familjeve për shkak të një vije ujë, me cilin vadisnin prodhimet bujësore, është bërë shkak për një ngjarje tragjike, ndodhur dje në Berat dhe për fatin e keq të pashmangshme. Opinion nga Fatmir Gjoni për ballje e bizneseve me falimentimin, një tjetër opinion nga Doriana Metollari, jeta nuk është procedurë. Shkruan Doriana, opinioni saj botohet tek Tirana Observer. Dibër, dy minatorët që vdiqën punonin në të zezë pranga pronarit të galeris, materiali në Brëndësi. Kisha e Dërmiut, Rama i kundër përgjigjet Athinës, ortodoksët shqiptarë nuk janë grek, Basha reagon, kryeministri, krye përgjegjes për situatën në vënd, në faqen 2 dhe 3, nga daljet publike respektive të kryeministrit Rama dhe liderit të opozitës Dje. Dibër, dy binatorët që vdiqen punonin në zezë pra nga pronarit galeris. Opinion nga Namik Selmani, të gjithë kemi një Gjermani më vete. Jemi gjithmonë tek Tirana Observer, në titujt e tjerë nga Shëndeti, 10 kuriozitete që nuk i dini rreth diabetit, në faqen 16 dhe 17 materiali për këtë sëmundje, mbi të cilën kurohen jo pak njerëz. Nga kultura, nga Ndini Bardhi, shkrimi Dituria, Ekzistenca dhe Personaliteti. Speciale, mënyrat se si uji mund t'ju vras, sasia e ujit në trupin e njeriut varion nga 55% deri në 78% uji në varsi të madhësisë të trupit, por ekziston edhe risku i dëmtimit prej ti. Gjithçka trajtohet në specialen tek Tirana Observer. Këto ishin titujt në këtë gazetë, ne do të vazhdojmë me një tjetër të përditshme, pikërisht tek Standard. Kemi mbritur te gazeta Standard, materiali kryesor i referohet masave drastike dhe foto qendrore me kryetarin e bashkisë së Tiranës Veliaj, i cili deklaron jemi më të pistët në Ballkan, do të katërfishojmë gjobat, theksion Erion Veliaj dhe në foton me punëtorët e pastrimit në kryeqytet. Raporti amerikanëve për Shqipërinë po vinë kohë të liga jap se rrezikon ardhmja ekonomike. Basha me kryesin plani opozitës nga qëndrimet forta në kuvend tek protestat në sheshe. Edi Rama me mediat, operacioni kundër informalitetit më i rëndësishmi. Çmimi i naftës nuk ndryshon nga dalja e djeshme publike e kryeministrit, i cili ka anoncuar edhe startin e operacionit të sotëm kundër informalitetit me 600 grupet e ngritura në teren. Krim në Berat, vret 27 vjeçarin për vijën e ujit, kapet nga Renea pas 8 orë rrëthimin, faqen 9 shkrimi nga Kronika në Brëndësi. Dosier, rëfimi i pask Simakut, si bënim kontraband bashk me Xhevdet Mustafa në vitet 50-60, gjithçka trajtohet në Brëndësi. Qindra tatimorës mësyn bizneset nis aksioni, sot pritet pikrisht edhe efekti i parë i aksionit paralajmëruar, gjob do të ketë edhe për të gjithë qytetarët cilët nuk marrin kuponin tatimor. Intervista për Roland Qafokun, flet vajza e Qirem Bej Vlorës, Aini Shah, si na ndihmoi Snikapo me pasaport për në Itali, kalvari jetës së saj, vit pas viti, gjithçka botohet tek Standard në këtë numër. Euro 2016, sport, futbol, kuqezin të mblidhen Itali, stërvitje me tifoz. Në suplementin Logos dhe Art me Standard, veçojmë kur turma e ndyrë e njerëzve veç Dëfren nga Charles Baudelaire, materiali i përkthyer, e Malkova, ballin tënd, barku në jetën tënde nga Henri Michaux, këto dhe të tjera në suplementin Logos dhe Art. Këto ishin materialet e gazetës Standard, ne do të ecim më tej, do të shkojmë tani tek Telegraf për sot. Titulli qendror i gazetës Telegraf, kryeministri që u thot grekëve të vërtetën, thot Telegraf. Edi Rama është i pari kryetar qeverie që u tregon në sy helenëve se Shqipëria nuk pranon tutel. Krahasimit me Isis, Edi Rama ju përgjigj se do të rindërtojmë shëmbulltyrën e kishës së vjetër të Dërmiut.
Ja, deklarata e plot kërcënuese e Mitropolit Andreas dhe reagimi e Abdi Baletës dhe pëllump Zaimit, gjithçka botohet tek Telegraf për sot. Intervista me Kreshnik Çollakun, aroganca retorike e Ramës ndaj Bashkimit Evropian dhe kriteret politike që rrezikojnë integrimin e vendit. Heshtja e ministrit Gjiknuri, bankers zero tatim për 2.3 miliard dolar fitime, 500 banor në gjyq për dëmshpërblimet e Marinzës pas shpërthimit. Kolonel Bardhyl Kapgjiu në intervistën për Telegraf, radarët që i mungojnë Shqipërisë për monitorimin e hapësirës ajrore dhe ekspertët mediokër që punojnë në të, intervista me Kolonel Kapgjiu botohet tek Telegraf. Ligji 7501 Kazma që hapi gropën e zezë me pronat, me ritmin aktual, plaga e pronave kurohet pas 190 vjetësh. Për të zgjidhur 1.2 milion gjyqje, duhen 3.000 gjyqtar, prokuror, topograf dhe 2.2 miliard lek. Ja, 22 ligjet antikushtetuese që duhen shfuqizuar, gjithçka trajtohet pikrisht tek e përditshmja Telegraf. Kryeministri që u thot grekëve të vërtetën ishte titulli kryesor, por në foton kryesore veçohet një tjetër temë. Flet ish zëvendës ministri mbrojtjes Nazar Berberi, ju tregoi si e dërguam me tren dhe kamion katër siluruesin luftarak në liqenin e Pogradecit, Tmeri, që pushtoi vilën e Titos pas urdhrit Mehmet Sheut, protesta jugoslave dhe lëshimi e raketës. Nga telegrafi i rrethëve, historia e Vlorës vjetër në dy ekspozita, pyjet e Elbasanit po masakrohen shteti Hesht, Tepelena dhe Vlora nën pushtetin e Ashashit. Në rubrikën opinion dhe koment një shkrim nga Bardhyl Berberi, kush po i shkatron kalate dhe volit, taksa e mëkatit dhe taksa e urës nga Gimjaza i materiali në Brëndësi. Sport në Telegraf, Agronkaja në Danimark, 90 minuta për Shqipërinë Evropiane. Historia e 15 kampionateve Evropiane, Danimarka vetëm njerë fituese. Presidentet e klubeve, kuzhinjer dhe ekspert të Mercatos. Këto ishin titujt e gazetës Telegraf. Ne do të shkojmë tek 55 për sot. Materiali kryesor, Rama urdhron grabitjen e përditshme të popullit. Është titulli qendror, nuk është një rast i veçantë, por një konferencë shtypi që njofton grabitjen me urdhër të biznesit dhe fermerëve të vegjël. Edi Rama njoftoi se s'do të ndalet, e se ka marrë me vete edhe një ushtri tatimorësh, policës dhe kontrabandistësh. Pas Iran dëshmor, turizmi dhe industria fasone, qeveria po kërkon haraç nga biznesi i vogël, por kundër përgjigja e vetme që kryeministri do të marrë do të jetë rezistenca e përditshme dhe urimi mos i zënsh 300 ditët, shkruan Gazeta 55 në numrin e saj për sot. Në titujt e tjerë veçojmë editorial nga Ilir Nikola, i morën edhe te pricat kush do ta ketë radhën, shkruan Ilir Nikola në editorialin e tij. Basha, Rama kërbaç ndaj shqiptarëve që oligarkia të gëzoi evazionin dhe kontrabandën. Kreu i opozitës deklaron Edi Rama nuk mban përgjegjësi për 160 milion dollar të vjedhura në dogana dhe tatime. Raporti me Ramën edhe 10 vjet të tjera varfëri ekstreme, agjencia Fitch shkruan, Shqipëria humb ritmet e rritjes, edhe për një dekadë do të mbetet ndër më të varfrat në Europë. Partia Demokratike në qendrimin e saj platforma e opozitës shansi majorancës për një reformë konsensuale. Deputeti Eduard Halimi citon, nuk do të jemi fasadë në zhvillimet për reformën në drejtësi. Mark Krasniqi la gjurmë të pashlyeshme në jetën shkencore, kulturore dhe kombëtare nga akademik Hivzi Islami, materiali në 55 për sot. Barut, raki dhe gjiz në arkivin e shtetit, kryeministri Rama ka kryer dy shkelje të rënda ligjin e emrimin e gjet ndojt në krye të drejtorisë përgjithshme të arkivave. Së pari ka emëruar një njeri politik dhe së dyti ka emëruar një njeri të larguar nga policia për paaftësi profesionale dhe gjërat e tjera të tmerrshme nga Dane Pelo, shkrimi botohet tek 55 për sot. Në suplementin Japonia, një mik më i afërt se Kina, Japonia do të hapë ambasadë në Shqipëri, Tokyo, Tiranë, një miqësi edhe më e ngushtë. Ministri i Jashtëm japonez Fumio Kishida, ambasadat e reja pjesë e përpjekjeve të Tokios për avancimin e diplomacisë drejt një perspektive më të gjerë globale. Tsunami, qeveria japoneze angazhuar për të pastruar zonat nga radioaktiviteti i Fukushimas. Dhe në rubrikën dosier, kujtimet e Dushan Mugoshës për vitet që kalojnë në Shqipëri, dhe pikërisht vazhdojnë kujtimet për vitin 1971, sot shkrimi Mugosha uren ballin kombëtar, pse kjo forcë denoncoi luftën civile.
Dhe nga Gazeta 55 shkojmë tek Rilindja Demokratike, organ i Partisë Demokratike, materiali i qendror, 24.000 burgosur për energjin, mungojnë 124 miliard lek në OSHE. Të dhënat e analizuara nga Enti Regulatori Energjisë tregojnë se gjatë vitit 2014 OSHE-a faturoi 53.2 miliard lek energji të shitur dhe nga kjo arriti të arkëtoi vetëm 38.8 miliard lek, duke lënë 14.4 miliard lek fatura për konsumin e vitit 2014 të pa arkëtuara këto. Sipas deklaratës së kreut qeverisë, në vitin 2014 janë bërë 94.230 ndërhyrje të policisë ndaj qytetarëve për energjinë. Shkrimi në lidhje me paratë që mungojnë në arkëtimin e energjisë elektrike trajtohet tek Rilindja Demokratike. Në titujt e tjerë, trafikantët Roshi dhe Bushi nuk njihen nga PD-ja si kryetar bashkie. Manipulimi, dokumenti, gjurmimi kriminal i Ramës ndaj në punësve për votën e 21 qershorit, shkrimi në faqen 4. Basha, Rama autori vrasjes së shpresës së shqiptarve. Droga me avion, banda paguante policin për të ruajtur kanabisin. Italia, të dytët në bot për trafikun e minorenve. Në titujt e tjerë, Gusmari i Tahos, si po lulzojnë plantacionet e drogës në fshatin e Tajirit. Fshati Gusmar ishte bërë kryeqyteti i Ashashit, Lazarati nuk është asgjë. Për para Gusmarit, kanë fituar imunitet të plot nga i madhi, madje 10 fish po kultivohet, thekson një polic. BMI Research edhe për 10 vjet më të varfrit në Europë, raporti për gropën në ekonomi të Ramës, ke qeverisja trajtohet në një studim të BMI Research, botohet të kjo e përdiqme. Editorial të shpëtojmë 10 vitet e ardhshme, shkrimi në faqen 10 tek Rilindja Demokratike. Ishin titujt të kjo e përdiqme, vim tani tek Zëri Popullit, organ i Partisë Socialiste, materiali kryesor i referohet edhe kryeministrit Rama në foton qendrore Rama, progresi i procesit Berlinit dhe sfidat deri në fund të vitit nga dalja publike djeshme e kryeministrit. Velia i letër për çdo familje të kryeqytetit, bashk do ta pastrojmë Tiranën tonë. Kryetari i Bashkisë Tiranës fton organizatat e shoqërisë civile që t'i bashkojnë aksionit bashkisë për pastrimin e Tiranës në datë 4 shtator. Në titujt e tjerë, do të veçojmë kryeministri lufta ndaj informalitetit, kryefjala e 300 ditëshit të tretë të qeverisjes. Aksidenti në Peshkopi, Ministria e Industrisë revokim përfundimtar i lejeve minerare për subjektet përgjegjës. Hysi, reforma në drejtsinë e të miturve, domos dëshmëri absolute. OSHE-ja citon arkëtime të rritën me afro 5 miliard lek. Ishin titujt tek Zëri i Popullit, vim tek Integrimi, botim i lëvizjes socialiste për integrim. Titulli qendror, Ylli Manjani, nën kryetari i LSI-s për samitin e Vienës, deklaron Bashkimi Evropian, mbështetje Shqipërisë dhe rajonit për një perspektivë zhvillimi dhe integrimi. Përmirësimi i marrëdhënieve të vendeve të Ballkanit Perëndimor na bën shumë të vëmendshëm përpara agjendave europiane që janë shumë të madh, shumë të mëdha dhe shumë të rëndësishme për ne. Intervista me Ylli Manjanin botohet tek Integrimi. Koment nga Tony Blair tek The Guardian përkthehet dhe përshtatet sot për integrimin si i përgjigjen realitetit politik dhe ekonomik, politikat e majta. Një shkrim nga Brando Benifei tek Deutsche Welle, instrumente të reja për një Europë të re. Drejtësia për të miturit do të jetë fokus i rëndësishëm i procesit reformës në drejtësi, Komisioni Posaçëm Parlamentar dhe UNICEF në një qëndrim dhe në një tryezë pikrisht në lidhje me çështjen e drejtësisë për të miturit. Deklarata e kryeministrit Rama, nis sot operacioni kundër informalitetit do të jetë kryefjala e 300 ditëshit të tretë të qeverisjes. Reportazh e prestigjioses italiane Corriere della Sera, bukuritë e fshehura të Shqipërisë aty ku studioi perandori romak August, materiali në brëndësi. Analiza e 6 mujorit partë vitit 2015, eksportet bujësore rriten me 2 miliard lek më shumë. Këto ishin materialet tek Gazeta Integrimi, shkojmë tek Sport Express për sot. Titulli kryesor i Gazetës Sport Express, blokad, Danimarkës, danezët umbyllin dyert e stadiumit mbi 2000 shqiptarve, shkelje e ligjit për diskriminim, pyet Sport Express. Vetëm 4000 do të lejohen në Telia Parken të Kopenhagenit, por si pas medjave nordike, kjo nuk u përkon me ligjet e vendit. Frika incidenteve ndikon jo pak. Transferimi, Cana firmos 2 vjet me Nantën, Rëfeja Arsyet, kapiteni kombëtares kthehet në Francë pas 6 vitesh, teksa Katari e MLS ishin dy blofe. Në foton kryesore,
Mirel Josa me Amdi Salin, kampionët e mbyllin me Salin 150.000 euro në sezon. Për të, korçarët arrin zyrtarisht akordin me sulmuesin Shkodran, i cili do të luajë me ekipin Bardhekuj gjithë sezonin. Presidenca e konfirmon si pjesë të ekipit, flet Sabien Lidaj, këtë Skënderbe se ndal kush më. Vllaznia, Soza, Martinez, Sefa e Agjibulic, firmat e fundit, shkon në 7 numrit huajve pjesë e kuqebluve, kur vetëm 4 prej tyre mund të luajnë akord edhe me mesfushorin e Tiranës. Flamurtari rritet, konkurenca ka luftur mesfushën, artikulli në Brëndësi, Tirana, fenomeni Bardheblut po largojnë autoktonët. Kuksi, kolonia e brazilianve shtohet, vjen edhe Cruz, Bylis, 4 goditje mbrin, ishi i Parmës, Diakite. Laçi, telenovela Kruja gjen akordin me Kurbinasit. Seria A, Inter e mbyll me triplet, Juve me Hernanes, Milan kursehe dhe vetëm shet, bie Gongu me surpriza. Felipe Melo, Tejes dhe Ljajç goditjet zikaltër që nuk ja dalin për Ederin e Sampit. Braziliani vishet bardhezi teksa kuqezin të largojnë Matrin dhe smarin Viselin. Soriano tek Napoli prishet për një vones një minutëçe. Në titujt e tjerë, Spanjë e bujshme, De Gea shkon tek Reali për shkak vonese. Angli, Manchester merr 19 vjeçarin për 50 milion euro. Gjermani, Januza i uazohet tek Dortmundi, Chicharito te Aspirinat. Brazilianin Neymar pendohet, dështova vetë në Kupën e Amerikës. Me titujt e Gazetës Sport Express, përfundojmë pasqyrën e shtypit për sot. Mirë, kthehemi në studio, pas hapësirës parashikimi të yjeve, shumë intriguese ndonjëherë dhe shumë e adhuruar nga Stela. Adhurisht e cila e kuron thojse çdo ditë. Shkojmë tani tek biseda, jemi me Edvin Kullurin. Mirëmëngjes. Faleminderit për prezencën në studio. Po e lëmë kaq më tepër edhe pjesë apo më tepër zë opozitar. Ëh? Ëh, pjesë. Megjithatë desha vetë një prezantim ndryshe. Edvin, mirëmëngjes. Dhe është data 1 shtator sot. Dhe kryesisht shtatori është përcaktuar si muaj i aksioneve dhe muaj i sipërmarrjeve, muaj i shumë lëvizjeve, njëra prej cilave u anoncua dhe dje nga kryeministri, pak përpara se dilte në debatin me homologun Vučić në orët e paradites djeshme. Në fakt u duk debat apo bisedë? Bisedë, debat, ok, ishte në sak, më sak një dalje publike në një emiten tuaj. Edvin, çfarë ndodh sot? Lufta kundër informalitetit në të gjitha gazetat ishte një mesazh i madh, kujdes edhe për të gjithë qytetarët cilët blejnë, konsumojnë, duhet marrin kuponin tatimor, ndryshe do të gjobiten me 1000 lekë treja, edhe ata cilët nuk e kanë këtë kupon tatimor. Ka 600 grupe do të hidhen në teren, një diçka e cila nuk është kontestuar nga opozita, kanë pasur këtu edhe përfaqësues të opozitës, por nuk është kontestuar, por do të mbikëqyret shumë. Nuk besoj se ka një, s'mund të ekzistojë asnjë opozitë, qoftë djathtë, qoftë majtë, që mund të kritikoj një, le themi, tentativ, një përpjekje të çdo qeveri, për të ulur informalitetin në një ekonomi si është shqiptare që ka vuajtur jo pak për këtë fenomen. Në mos harrojmë, pati një përpjekje serioze gjatë qeverisë tonë vitet 2005-2007, aty u pati dhe rezultate realisht shumë mira në zgjerimin e bazës tatim apo taksa paguzve. Rezultatet çohen diku te 1 miliard dollar të ardhur më shumë. Kam përshkruar më shumë mbas vitit 2006, pra kur hyri viti parë që është viti i dytë qeverisë, aty ku stabilizohet pak administrata, edhe filozofia fiskale apo në çdo fushë qeverisjes. Dhe ky ritëm u mbajt, edhe në sa të një politike, po themi krejtësisht liberale të uljes taksave, taksa shesh që ju e marrin shumë mirë mend, të një lehtësimi të përgjithsisht të burokracive, edhe me organet tatimore, që u kaluam me videklarim, që ose mbani më në shumë mirë, dhe pastaj një formë kontroli, pra një politike të shkopit dhe karotës, ose më mirë të karotës dhe shkopit, pra duke e ftuar biznesin, në përmjet taksave të ulta, duke motivuar që të paguaj. Duke dhe në karotën njerë, pastaj shkopit. Po, dhe pastaj pa tjetër që qeveria në të drejtën e saj legjitime, për të rritur zbatushmërinë e ligjit, përdor metodat e veta legjitime dhe ligjore. Kjo periudhë, le themi, kjo filozofi mori një goditje gjatë viteve të fundit të qeverisjes për shkak të efekteve të krizës rajonale dhe europiane, pra pati një vështirësi në mbledhjen e tarëve, duhet ta pranojmë, paktën në vitet, flas nga vitet 2011, 2012, 2013, që çuan reduktime të buxhetit, por në një mas unë besoj të pranueshme, ëh, dhe pati një ribalancim
të buxhetit. Në atë kohë kam qenë sekretar i përgjithshëm i Ministrisë Mbrojtjes dhe mbaj mend shumë mirë që pati një reduktim të investimeve apo disa shpenzimeve në forcën armatosur, apo pa cënuar funksionet e ushtrisë. Dhe kjo është e rëndësishme thuhet, apo programet madhore që ishin të modernizimi, dëmontimi e kështu me radhë, personeli apo misionet ushtarake. Ajo që vëre unë, e bërë këtë parantezë, jo më këtë gërtë, për të bërë një krasim i disë dy filozofive dhe qasjes nga cila ne nisim e premisa për cilën ne e kemi një mosbesim dhe kësa qeveria. Sepse po të shojmë shifra ato dy vjetë tani, pavarësisht nga, le të themi, deklaratat të cilat janë një pasion i shquar i qeverisë, e këtë duhet ta pranojmë, më rezulton që të paktën ky vit ka një qasje krejtësisht negative në mbledhjen e ardhur. Pse ka ardhur kjo? Kemi dy vjet që e themi, mos i rrit taksat. Kemi dy vjet që themi, mos e kompliko sistemi fiskal. Pra me shkallëzim, disa një për një taksë ky nivel 10%, 1.12, 1.15, 1.8, 1.9, ku ta diun se çfarë. E dyta, nuk duhet krijuar kjo klim e përgjithsisht një dhunë retorike, po dhe formale ndaj biznesit. Do më thënë, po ta shihni sot, shoqëria jeton për mendimin tim, dhe kjo është problemi themelor, besoj që në fakt, në mëngjes nuk bën analiza thella, po ndonjëherë do t'i themi ca gjëra. Janë shumë jetësore, kështu që vlen për të bërë. Problemi kryesor këtu është që shteti është kthyer në qëllim vetvete. Pra forma se si po bëhen këto reforma në këtë mënyrë është e gabuar. Është e gabuar, absolutisht, po nëse qasja është e gabuar, premisa është e gabuar, edhe rezultati do jetë i tillë. Domethënë shoh një shoqëri të trembur. Jo të trembur, pse tash i themi drejtën kushtet e demokracisë, pavarësisht nga presioni i qeverisë, njerëzit kanë garanci të kushtetuese dhe ligjore. Por shohin qeveri që e mban presion, ose mbahet në presion të vazhdueshëm, jo vetëm në formë deklarative. Dhe ajo që është më e keqja, është që individi sot nuk ndihet i shërbyer nga shteti, duket i opresuar nga shteti. Ë? Për shembull, ju më thati fjalë, 600 grupe. Këto ngjajnë si kontrollet punëtore fshatare. Çfarë do të mëto 600? Pse janë demoni ose hiq një metaforë atë? Po e para punës 600 grupe tatimorësh që do të shkojnë në teren. Gert, po se e para punës sistemi tatimor doganor kanë dhe shërbime inteligjence të tjetë shumë. Ëh. Nuk ka nevojë që për 10 kompani të mëdha, po themi që bën evazion sa 5000 biznese të vogla, ti të shkosh me këto grupe atje poshtë. Të çosh një, më fal, me gjithë respektin që kam për policinë e shtetit, po çosh një polic operativ lagje të bëj kontrollin, ëh, një kompanie që ka 50 milionë euro xhiro vjetore. Kjo qesharake, kush e mendon këtë dhe kush e beson këtë, i beson kamerave. Po këtu nuk është problemi, do t'i besojnë propagandës ne apo jo. Ose ajo që kërkon Rama në thelb dhe që ka 2 vjet, po të shihni edhe kryebashkiakun e Tiranës që nuk ka bërë asnjë ditë pushim pa dalë në televizion. Dhe biles ja këshilloj që e të relaksohet pak, që ndoj dhe në shpirit, të rrithë në zyrë në jertë punoj, mos të rrinë televizion dhe mos të shojnë qeverisin si një akt televiziv, si një telenovel. Këtu është këtu një telenovel me seri. Një ditë kjo, një ditë ajo, një ditë ajo, një ditë ajo. Në fakt, rezultatet janë pothuajse më pak se modeste. 150 milion dolar grop financiare në buxhetin e shtetit nuk zgjidhet me këtë aksion. Apo jo? Pse nuk ndodhi vjet? Rrënjët janë më thella, janë te ekonomia. Është një ekonomi që nuk prodhon, dhe këtë po themi. Është një ekonomi që nuk thith investimet tuaja. Është një ekonomi që, fal, shumë evidente. Ulja normës interesit nga Banka e Shqipërisë supozonte që të nxiste kreditimin, apo jo? Ja? Në shnivel e jemi më keq se vjet. Jemi më keq se para vjet, sepse kryeministri nisi me këmbën e gabuar që kur erdhi në pushtet. Në vend që ta stimulonte tregun, krijonte optimizëm, krijoi disfatizëm. Jemi keq, jemi në krizë. Kush të vjen të investojë në një vend krizë? Kush ai investitor shqiptar që kërkon ta zgjerojë biznesin e tij në një vend që është në krizë? Sepse krizë do të thotë që mos kesh konsum. Dhe shihni, po themi të dhënat e për këto 6 mujor, dhënat e para fiskale dhe ekonomike, rezulton që jemi në kushte pothuajse deflacioni. Nuk rriten çmimet. E di pse? Nuk rriten inflacioni, se s'ka konsum. Nëse i referojmë titujve të gazetave pikërisht për këtë aksion që nis sot të vinë, të paktën një titull të kohë jonë ishte që kush kundërshton nga biznesi do të arrestohet. Shumë mirë. Çfarë zgjidh në të vend kjo? Ose më mirë themi, çfarë zgjidh të 2 vjet me këtë fushat? Merrni fushatën e lirojë të fatit, hapur ikën gjithë Tiranë. U harrua. Merrni fushatën për po, po, këtu problemi është që kjo qeverisje më shumë ngjan një marrëdhënie të madhe se sa kërkon realisht i hapi fund në një marrëdhënie të shoqërisë. Mua kjo shoqëri nuk duhet e marr. Të them deri më ndohen aksionet qeveritare në kufit të marrëdhënies. Po themi me drogën. U bë lazarati sikur ishte Kolumbia botës. Apo jo? I keni parë lajmet? Hashash këtu, hashash atje. Është bërë gjithë Shqipëria jeshile. Ku përfundoi gjitha retorik?
gjithaj sulm propagandistik për të identifikuar dhe për më tepër që u bën tentativ për të instrumentalizuar opinionin publik që përmendin nga qenë turshë. Të identifikoje me opozitën fenomenin Besa Sashit Lazarat. Po sot, pse nuk ndihet në zonat e tij elektorale, sepse nuk ndahet Shqipëria në zona Hashashit janë të PD-s apo të PS-s. Këtë po them që kjo propagandë nuk i shërben qeverisjes. Qeverisjes i shërben puna, aksioni. E dyta, dua ta përsëris edhe një herë, do doja një qeveri që qëndron në zyrë. Si qytetar. Ne kemi qenë zyrtar të shtetit, nuk kemi ndjetur çdo ditë nëpër konferenca shtypi. Apo çdo ditë televizion. Çdo ditë ka një qëllim ajo dalje publike. Po pra, po më rezultojnë dalësh në një çerdhe ku ke patur një grop financiare të anonçuar në kryebashkiakut, do dalësh diku ku është bërë një pra ka një shkak kjo dalje publike. Ose edhe dje e kryetarit bashkisë për një apel për aksionin tjetër në nivel lokal nëse vin këtu për pastrimin e Tiranës, ku natyrisht edhe ju do të dini, kanë përshtypjen. Po patjetër, nëse dita e vjetë do dal. Po nuk kam ndonjë pasion të veçantë për përkujtuar diktatorin e dashur zotin Velije. Jo, s'ka lidhje me dita për të pastruar ambientin ku jeton. Po dakord, po e zgjidh problemin të dalësh një ditë, ja po dalim në 3 dielën. E pastruam para shtëpisë tonë, çfarë do bëhet? A funksionon sistemi pastrimit? A mbledhet tarifa siç duhet? A modernizohet shërbimet publike? Këto po them, do bëj një aksion i fushat për mbledhje të ardhurave. Dakord, shumë mirë. Tani, nëse ti rëndon me barr fiskale që nuk e rishikon, ha, para se të nisësh të aksion për tatimin e taksat. Dhe aty biznesi nuk i del të paguaj në këto kushte që jemi sot, Gert i dashur, bizneset e vogla, përveç se kanë një problem shumë madh me listat e borxhlinëve, tani duhet më edhe me tatimet. Çfarë do bëjnë? Biznesi përsisht. Nëse ti rëndon me barr fiskale, ha, dhe me këtë kushtëzim të fortë, tatimor, i bie që o do rritën çmimet dhe kjo do të fusi më keq në krizë tregu, se do rëndojmë konsumatorin që është praktikisht në vështirësi të madhe, përderisa ka rënë konsumi, se kemi këtë inflacion që flasim shumë të ulët, 1.4%, ose do kërcasë evazioni fiskal. Ose do t'i mbyllin. Dhe ti si shtet, çfarë bën? Nisesh për të mbushur arkat e shtetit, se e quan qëllim vetvete, nga ana tjetër i merr frymën dhe i merr ato 5 lekë të fundit. Dikujt që nuk ka më shumë se aq. Kjo qeveri, pra, si çdo projekt utopik, e ka të gjithë botën e vetë përqendruar në idenë e saj. Unë e ftoj kryeministrin që të dalin njëherë, të jetojnë në Shqipëri, çfarë bëhet. Ata kuptojnë ku jetojnë. Nuk zgjidhet gjë me televizion. Më falni, keni parë më të shpërndarë certifikata legalizimesh? Mbaroi fushata. Asnjë ditë vetëm. Shpërndahen për Tiranën, është anonçuar. Në gazeta. 700, po jo, referon procesi etapat, procedurat. Po jo, mos ato emra kanë dalë, kanë 10 vjet që dalin. Dhe dalin njerëz që janë gatshëm të fillojnë të bëjnë pagesën. Problemi është se ata kanë paguar përfundimisht rolin. Ka ndonjë progres në të çështje? Prap nuk ka. S'ka më zgjedhje thotë. Ky do të na fusi në, shiko, domethënë zoti Rama një herë prej kishës dërmiot, një herë me aksionin këtu, një herë me bisedë me Vučićin, do të na fusi në iluzionin e debateve që krijon vet, i zhvillon vet, i mbyllë vet, pra e ka kthyer qeverisin në one man show. Tani ka të këtë ortakun e vogël, e kupton dhe ne të gjithë rrim para televizorit, sa bukur foli Rama, sa mirë flet Rama, u zgjidh ky problem që fakt nuk është zgjidhur, dhe un po t'i listoj gjërat për të cilat un kam jo dyshime, jam i sigurt që përveç anës vizive, në thelb nuk kanë zgjidhur asgjë. Do të thënë edhe kjo si përmarrje kundër informalitetit, sipas jush nuk do të ketë. Po duhet të dështuar me këtë gjendje ekonomike që ka vendi sot, absolutisht do jetë dështim, nuk do sjelli asgjë të mirë për ekonominë. A, nëse ky zotëria. Po prit njëherë. Ul nivelin e taksa, po kanë parë fushatat e tjera. Nuk është se duhet të presë. Pritshmëritë paktën janë këto. Pritshmëritë janë këto, për mendimin tim. E dyta është momenti ekonomik që nuk e mban këtë lloj sjellje. Pse? Se e ka rritur nivelin e taksave. Momenti që e ka rritur nivelin e taksave, patjetër që biznesi shtrëngohet. Dhe ju e dini shumë mirë që biznesi funksionon në mënyrë reaksioni zinxhir, apo jo. Biznesi i madh, i mesëm dhe i vogël, deri te konsumatori. Ky është, le të themi, zinxhiri ushqimor i tregut. Momenti që ti ke vënë vështirësi biznesin e madh, automatikisht ke vënë dhe dy hallkat e tjera, apo jo. Dhe ky lloj shtrëngimi, kjo gjendje ekonomisë shumë e vështirë, nuk të lë hapësirë të shtosh represionin. Aq më tepër që në këto 2 vjet është treguar, është faktuar që kjo lloj presioni, kjo lloj dhune, kjo lloj voluntarizmi nuk ka prodhuar rezultat. Shifrat e buxhetit janë të qarta, shifrat e ekonomisë janë të qarta. Unë mendoj që duhet ndryshuar filozofia, nuk duhet ndryshuar aksionet. Pra lufta kundër informalitetit duhet të niste ndryshe? Duhet niste. Këtë mund nën kuptojmë? Absolutisht. Qasja e gjithë skema për mendimin tim është irracionale dhe alogjike. E dyta ka një kakofoni
edhe brenda qeverisë, ku për shembull fjala vjen. Sot askush nuk e di kush i bën politikat fiskale në Shqipëri. Në vend të dalë Cani konferencë shtypi Dela Metaj, që nuk ka punë fare me punët e buxhetit, me taksat, doganat, me informalitetin. Është ministër ekonomie, ka tjetër fushë veprimi. Që këtu ka një problem shumë të madh institucional. Është sikur dalë flasi për, po themi, për çështjet e mjedisit, ë, ministri i drejtësisë. Më fal, kanë i pertinent. Megjithatë, faktisht që pse jo, kjo pse për batutë, pse më shuaj një kurështje të vinë përse ka ngritur grupe pune opozita. Thjesht për të parë natyrën selektive ose më saktë do të duke lëshuar një urdhres të veçantë referuar edhe shtypit pikërisht për këtë aksion. Absolutisht, detyra e parë e opozitës është monitoroj punët e qeverisë. E dyta, me një qëllim në fakt. Në fakt është e dyta, ky është objektivi primar, ti qëndroj në krah fort opinionit publik dhe qytetarëve gjithmonë duke u nisur nga jo vetëm qasja vet ideologjike, por edhe nga pipamja praktike për të parë nëse funksionon apo jo një gjë. E dyta, historiku këtyre dy vjetëve ka treguar që qeveria për të arritur qëllimet e veta i ka shkelur jo pak të drejtat themelore të njerëzit. Dje pas një lajm, do të arrestohet një kamerier për të parkuar makinën në Shakos, po them. Po le, deri këtu. Kurse ky vend ka probleme, mendoj shumë të mëdha se kaq. Për të pushtuar faqet e para të gazetave. Po themi, hapni Financial Times-in, New York Times-in, flitet për ekonomi, nuk flitet për gestet qeverisë. Në këtë kuptim, ne jemi të gjatë gjithë kohës të vëmendshëm për të parë se si funksionon dhe për të komunikuar me qytetarët, të cilët dy mënyra kanë. Ose dy vende kanë për të mbrojtur nga arroganca, nga shkelja ligjit, nga dhunimi. Gjyqësorin dhe opozitën. Opozita këtë punë e bën politikisht, sepse ne marrim dot rolin e gjykatës, dhe gjykatat sepse kanë pipamje ligjore e mbron qytetarin. Ne do bëjmë punën tonë. Edhe në datë 4. Për çfarë? Për atë që është bërë mesazh dhe do të shkojë pak në gazeta thonin që një mesazh në formën e letre për çdo familje. Për të pastruar qytetin tonë. Besoj që këto çështje dhe po e përsëris nuk zgjidhen me propagandë as me daljen televizionale. Mirë, Edvin, faleminderit. Ishim me Edvin Kullurin në një bisedë lidhje me këtë muaj të shtatorit i cili nis sot sikundër edhe shtypi e ka anoncuar dietë dalje publike kryeministrit me aksionin e madh në luftën kundër informalitetit, por jo vetëm. Shkojmë në publicitet, pastaj Stela e cila do të kuroj edhe kuicin dhe ne do të vazhdojmë pjesën tjetër pas pak. Muzika italiane, gjithmonë e mrekullueshme, Madhja Gjorgja isha në këto minuta, ndërkohë ne së bashku do të bëjmë një vëzhgim shumë interesant, do të ndalemi në disa nga vendet më interesante dhe më të bukura të shtetit që e dua më shumë, shtetit fshinj Italisë dhe sigurisht bëhemi gati për një bisedë shumë interesante në lidhje me një aktivitet i cili shumë shpejt do zhvillohet në realitetin shqiptar, por e zbulojmë vetëm pas pak. La teca si in amico, e se volte per quartiera, do sola non sapevo, ma se vede tutto riesco, e sarava nel finestre, e capisci com'è bella la città e volle Chanel. Com'è bella, com'è bella. Sulla mente, che l'orgoglio che sta gente, sono mortifico ogni giorno e noi ci mattino.
shqiptari italiane, duke u ndalur në disa nga vendet më të bukura dhe interesante të Italisë. Patjetër, janë momente të cilat i referohen edhe vendit fqin ku natyrisht nuk mungon një turizëm, natyrisht bregdetar, malor, por jo vetë. Mirë, kthehemi në studio, jemi me zonjën Denada Seferi, vjen nga Ministria e Mirëqenies, është drejtoresh politikave për kujdesin shoqëror dhe shërbimin e integruar, si dhe përfaqësuese e komunitetit të Sant Egidios në Shqipëri. Dhe, natyrisht, ardhja në këtë dalje publike ka të bëjë me një aktivitet i cili në fakt do të sjellë përfaqësues të feve të ndryshme në Shqipëri, një takim të themi të zgjeruar dhe që do t'japi mesazhet konkrete. Realisht, pyetjet më të drejtë për drejta, ose më saktë përgjigjet më të drejtë për drejta, do t'japi vetë zonja Seferi në lidhje me këtë aktivitet, kush do të vijë, çfarë përfaqësie do të ketë, çfarë qëllimi ka dhe si është iniciuar. Mirë se erdhe një herë. Faleminderit që kemi studio. Për të folur për një nisëm dhe një aktivitet shumë të rëndësishme dhe që na përfaqëson pak dhe për cilën jemi lakuar në shqiptarët, apo jo, ka shumë qëllime vetë. Jo, kemi pasur edhe një feedback të jashtëzakonshëm për bashkëtesën fetare. Pas prezencës kryeministrit në ceremoninë në Francë, ceremoninë omazh ku ishin përfaqësues të gjitha fe. Mirë, Denada, konkretisht çfarë ndodh me aktivitetin fjalë? Ky është një aktivitet i cili do të zhvillohet në Tiranë, për herë të parë në Shqipëri. Komuniteti Sant Egidio për 28 vjetësh organizon lutjen për paqen nëpërmjet lëvizjes së saj njerëz dhe besime. Është një nga temat kryefjal, e cila normalisht në Shqipëri do të ketë pikërisht titullin Paqja është e mundshme. Është përzgjedhur Shqipëria vjet në aktivitetin e fundit të komunitetit Sant Egidio në Anversa në Belgjik. U shpall dhe u mendua që Tirana duhet ishte kryeqyteti i cili duhet të mirëpriste pikërisht këtë event ndërkombëtar me përmasa të jashtëzakonshme. Është një event i cili do të ftojë jo vetëm krerët e të gjitha besimeve fetare, por këtu në Shqipëri do të organizohet nga si për herë të parë, nga komuniteti Sant Egidio në bashkëpunim me qeverinë. Qeveria ka dhënë disponibilitetin e vetë jashtëzakonshëm, kryeministri Rama ka vënë në dispozicion të gjithë ministrat e tij nëpërmjet dhe ngritjes së një strukture të veçantë, e cila është një komitet shtetëror, në të cilin marrin pjesë jo vetëm ministrat, por merr pjesë presidenca, kuvendi, kemi unison të gjithë aktorët e qeverisë, të cilët janë bërë bashkë për këtë aktivitet të jashtëzakonshëm. Ashtu siç është edhe në fakt mesazhi që ky aktivitet kërkon që të përcjell për gjithë botën dhe jo vetëm për ne, për paqen, për tolerancën, për harmoninë fetare. Organizohet në bashkëpunim dhe me Kishën Ortodokse dhe me Kishën Katolike. Të gjithë së bashku, me Bektashinë dhe muslimanët dhe me komunitetin musliman, do të jenë aktorët kryesor të këtij eventi kaq të rëndësishëm. Janë 4000 persona, të cilët janë përfaqësues nga gjithë bota që do të vinë në Shqipëri. 450 prej tyre do të jenë personalitete të botës së shkencës, së artit, teolog, shkrimtar, do të kemi politikan, do të kemi të ftuar shumë president të cilët do të vinë në Shqipëri. Pjesa më e madhe e tyre kanë konfirmuar ardhjen dhe jemi duke përgatitur për një përballje shumë të madhe me një fluks pjesëmarrësish të cilët do të bëjnë të mundur që Shqipëria të promovohet dhe Tirana të mirë pres të gjithë këta përfaqësues të këtij eventi kaq të rëndësishëm. Një event që merr për masa, vjen pak si në eshtje, po merr për masa shumë të mëdha dhe pse realisht u zgjodh Shqipëria atëna? Komuniteti Sant Egidio ka vite e vite e vite që kërkon të mbështesë Shqipërinë, që ka mbështetur Shqipërinë gjatë gjithë periudhës e migracionit të shqiptarëve, ka qenë një nga promotorët e mbështetjes të gjithë emigrantëve që kanë qenë në Shqipëri, ka qenë një nga promotorët e të gjitha aktiviteteve që janë bërë në Shqipëri në lidhje dhe me nismat e ndryshme në qeveri, e të gjitha kohërave ka ndërmarrë në fushën e arsimit, në fushën e shëndetësisë, në të pothuaj në të gjitha fushat ka ndërhyrë me projekte të veçanta emergjence. Për sos kësaj,
Vizita e Papa Franceskut ka qenë një nga vizitat më domethënëse për Shqipërinë. Është promovuar paqja dhe toleranca fetare. Kështu që ku më mirë se sa në Tiranë apo në Shqipëri do të organizojë një event i tillë ku mesazhet e paqes do të përcilleshin dhe nga vetë dëshmitarët apo nga vetë personat të cilët aktualisht jetojnë në gjendje lufte. Unë mund t'ju them që gjatë gjithë sesioneve do të ketë dëshmi të jashtëzakonshme nga persona të cilët e kanë jetuar luftën, jetojnë sot luftën në Siri dhe në të gjitha vendet e tjera kemi të bëjmë edhe me Libin, me Irakun, me Nigerin, do të jenë përfaqësues nga të gjitha këto vende, të cilët do të ndajnë dëshmitë e tyre me ne në të gjitha ditët në të cilët do të zhvillohet aktiviteti. Çfarë agjende ka ky aktivitet, Denada? Do të ketë një agjendë sepse janë shumë përfaqësues që vijnë nga pikat ndryshme të botës, si kundër thatë, deri në 4.000, si pritshmërit të gjithë njerëzve që duan të jenë të pranishëm, dhe agenda naturisht do t'japi ato mesajit që është edhe situash e mërtesa e eventit. Nëse do të them për e mërtesën e këti eventin ndërkombëtar, është paqja, toleranca fetare dhe mbi të gjitha dialogu. Kështu që agenda e tre ditëve ka të bëjë pikërisht me ditën e parë, e cila do të jetë ceremonia e inaugurimit, do të realizohet në Pallatin e Kongreseve, ku do të marrin pjesë të gjithë të ftuarit, dhe do të jetë ceremonia e hapjes. Do të kemi përfaqësues, më lejoni që t'ju them që në ditën e parë janë të ftuar personalitetet si zëvendës presidenti i Parlamentit Evropian. Do të kemi ministrin e jashtëm italian, ministrin e drejtësisë italiane, sekretarin e përgjithshëm të besimeve për paqe nga qeveria japoneze, zëvendës ministrin e bashkëpunimit dhe të zhvillimit nga Gjermania. Do të kemi ish presidentin e Komisionit Evropian, Romano Prodin, ministrin e punëve të jashtme nga Salvadori dhe kryetar shtetesh dhe qeverisë të rajonit dhe të Europës. Të gjithë këta të mbledhur në ceremoninë e inaugurimit. Ndërkohë, dita e dytë do të ketë zhvillime të mëtejshme në lidhje me të gjitha panelet që do zhvillohen në Tiranë. Janë 11 salla paralele, në të cilat temat kryesore do të jenë zhvillime ndërkombëtare. Zhvillime ndërkombëtare me temë në të cilën do të diskutohet që paqja është e mundur, do të diskutohet kundra konflikteve dhe dhunës, do të diskutohet dhe do të dalin dëshmi dhe mesazhe të ndryshme në mbështetje të tolerancës fetare, në mbështetje të bashkimit të gjithë feve, në mbështetje të kristianizmit, në mbështetje të familjes, në mbështetje të gjitha zhvillimeve ndërkombëtare që janë së fundmi në botë. Kjo do t'jetë dita e dytë e cila do t'vijoj me politikan, me shkrimtar, me dëshmitar, të cilët do t'jenë pjesë dhe moderator dhe lektor të gjitha këtyre paneleve paralele në cilën do t'marim pjesë të gjithë tëftuarit. Nëse ju përmënda 450 personat të cilët hynë tek personalitetet, do të kemi 2500 tëftuar dhe pjesë marës nga komunitetet e Santa Gjithës nga i gjithë bota. Nuk kemi të bëjmë vetëm me Europën, po kemi të bëjmë me Irakun, Izraelin, Indinë, Rusinë, Afrikë, Azia, Amerikë Latina, Australi, Indonezi, Qipro, Japoni dhe Kinë. 2500 përfaqësues ndërkaq, janë rreth 1500 persona, 1000 persona të cilët janë qytetarët shqiptarë dhe të gjitha personalitetet shqiptare të cilët do të marrin pjesë në këto panele dhe do të ketë një sesion të veçantë dhe vetëm për Shqipërinë. Pra për secilin është menduar që të kenë hapësirën e tyre dhe në fakt duket se ky mesazh vjen në një moment të rëndësishëm, duhet thënë, kur bota është rrezuar pak edhe nga ISIS dhe besoj se përçimi që do të bëhet në të gjithë vendet e botës ka si qëllim nxjerrje edhe në pat të vlerave të besimit apo jo. Për cilën është krijuar një lloj konfuzioni dhe trazire në këtë periudhë. Në të vërtetë, me aq sa ne kemi informacion për sa i përket të gjithë trazirave të fundit, asnjë nga komunitetet nuk është i përfshirë në pikërisht në këtë luftë dhe në këtë ekstremizëm të dhunshëm apo në këtë terrorizëm i cili si thua është ka pushtuar botën në këto momente. Kështu që komunitetet fetare do të jenë ato pikërisht që do të tregojnë në mënyrë simbolike dhe paqen e harmonizuar mes tyre, por mbi të gjitha do ta bëjnë publike për të gjithë botën, sepse në ditën e tretë apeli i paqes do të jepet nëpërmjet krerëve të besimeve fetare, të cilat vijnë nga të gjitha vendet që unë përmenda, do të jenë më të lartë të kardinalët dhe do të jenë të gjithë figurat më të larta të besimeve fetare. Madje dua t'ju them që kemi të gjitha besimeve fetare botërore, katolik, ortodox, protestant, musliman, hebrej, zoroastrian, sik, budist dhe shenist.
Të gjithë këta janë besime të ndryshme fetare të cilat njihen në botë. Kështu që përfaqësuesit e tyre më të lartë do të jenë këtu dhe do të bëjnë një marshim për paqen. Të gjithë së bashku, domethënë secili prej tyre do të bëjë lutjen në institucionet e kultit të tyre. Ndërkohë të gjithë së bashku mbasi të mbarojnë lutjen në datën 8, do të bashkohen dhe në bulevard do të bëjnë marshimin e paqes. Ky është mesazhi më i madh për gjithë botën. Nuk duhet të ketë më luftë, nuk duhet të ketë më konflikte, nuk duhet të ketë më dhunë, sepse është pikërisht ajo që është gjoja më e çmuar që ne duhet të kemi, paqja. Për ta demonstruar këtë të gjithë së bashku përpara piramidës, tek këmbana e paqes, do të ulen dhe do të nënshkruajnë një apel për paqen. Është një apel për paqen i cili në fakt do të shpërndahet nga fëmijët. Fëmijët do të jenë ata që do të mbajnë në dorë këtë apel i nënshkruar nga të gjithë krerët e besimeve fetare, nga të gjitha personalitetet. Dhe më pas, në mënyrë simbolike, do të mbyllet dhe me mbjelljen e një pemë ulliri, e cila do të jetë simboli i paqes në këtë ditë dhe njëkohësisht nga të gjithë krerët e besimeve fetare në Shqipëri. Dhe në këtë ditë në këtë ditë denada fakt është që Shqipëria do të jetë në qendër të vëmendjes paktën në të gjithë aspektin e të gjitha komuniteteve fetare në botë. Është shumë e vërtetë, ne do të kemi në të tre ditët lidhjet tona me satelit, nëpërmjet Eurovisionit do të ketë kurë fjalën në ministria e cila do të organizojë të gjitha këto aktivitete, sepse qeveria e Shqipërisë i ka besuar, si thua, Ministrisë Mirëqenies Sociale dhe Rinisë nëpërmjet komitetit, nëpërmjet gjithë anëtarëve të saj që të organizojë pikërisht këto dy aktivitete, këto aktivitet në të tre ditët, të cilat janë pjesa më e rëndësishme dhe më e qëndrueshme e këtij aktiviteti. Jemi të gjithë në ankth, jemi të gjithë ka një përgjegjësi të madhe në të gjitha aspektet. Me një përgjegjësi të jashtëzakonshme për të pritur, për të mirëpritur, për të nxjerr vlerat e kombit ton, traditën dhe atë që na karakterizon mikpritjen, e cila është gjëja më natyrisht edhe me prezencë nga Vatikani. Absolutisht do të ketë kardinalë, të cilët janë të ftuar dhe kanë aprovuar ardhjen e tyre në Shqipëri, do të jenë kardinalët më të lartë të Vatikanit. Si kanë pritur ftesat, meqense jemi te ky moment? Të paktën të gjithë këta emra të mëdhej, këta përfaqësuese intelektual, si ka qenë reagimi i tyre me njerëshëm për të qenë prezente në një aktivitet të tillë? Absolutisht, për shkak të agendave të tyre mund të ketë edhe problematika të cilat nuk i lejojnë, domethënë që të marrin pjesë. Por dëshira nuk ka munguar, por dëshira nuk ka munguar dhe pjesa më e madhe dhe më e qëndrueshme dhe më e rëndësishme e tyre janë pjesë e këtij aktiviteti, janë këtu, janë me ne, do të jenë aktivitetet më të rëndësishme. Më mbeti pa përmendur një nga aktivitetet të cilën në fakt e kam dhe shumë për zemër, dhe prandaj e lash edhe në fund, është në datën 8 do të organizohet një takim për të rinjt. Të rinjt europian dhe të rinjt shqiptar do të kenë një takim ndërveprimi me njëri tjetrin, do të jetë shumë e rëndësishme te Galeria e Arteve, dhe atje do të mundemi që të japim, si thua, të gjitha mesazhet që kanë të bëjnë me zhvillimet kulturore, me zhvillimet ndërkombëtare, të përçuara në një formë ndryshe, të përçuara me një vlerë tjetër, rinore, duhet jenë ata, do me thënë, të cilët të përcjellin mesazhet e këtyre aktiviteteve të tre ditëve. Të paktën duhet të nisin nga ata, apo jo? Shqiptar dhe Europian, të paktën duhet të nisin nga ata. Dhe, naturisht, dhe na dhe theksojmë fakt, po panelet janë 11 në salat të ndryshme në krye qytet, me tema që të gjitha rrotullohen tek fakti edhe i mërtesës paqja është gjithnjë e mundur. Unë do të veçoj disa prej tyre, kur më luft, 70 vite nga bomba e Hiroshimës, apo familja dhe rrethinat, fjala e Zotit në jetën e krishterëve, digitalizimi i botës dhe anulimi i kohës, interesant edhe kjo temë. Një tjetër aspekt ka të bëjë me lindjen dhe perëndimin, dialogje të qytetruara, globalizmi dhe vlera jetës, feja dhe dashuria për të varfrit, me zdetarin nga deti paqes tek deti vdekjes, nuk ka drejtësi pa jetë për një botë pa dënimin me vdekje. Pra, edhe kjo një temë që në vendet ndryshme të botës diskutohet dënimi me vdekje për gjithë ata të cilët shkojnë deri në këtë pikë. Pra, temat të cilat janë mirë, kanë kaluar në një filter, në një vlerësim dhe nëna, të paktën jo nga ju, po nga elektorët që do t'i mbajnë? Absolutisht, ka pasur disa sesione dhe për të bërë me dije, në fakt kjo është një aktivitet që ka më shumë se 10 muaj që organizohet, nuk mund të organizohet vetëm në këto momente, por është një punë e palodhur e komunitetit së bashku me gjithë anëtarët e komitetit shtetëror, me një promotor, do me thënë, ministrie, të cilët të gjithë janë vënë në lëvizje dhe kanë përzgjedhur temat më aktuale, por mbi të gjitha do të jenë shumë të
të afërta këto tema, pikërisht sepse atje do të mund të flasin dhe çdo qytetar që do të marrë pjesë i regjistruar për këto evente, për këto panele, dhe të japi dëshminë vet personale për te të gjithë të ftuarve lektorëve, shkrimtarëve, dhe pavarësisht besimit fetar dhe fest, të gjithë janë të ftuar që të marrin pjesë. Madje, ky emision mund të vlejë edhe si një thirrje qytetarëve shqiptar që sidomos në datën 8 të marrin pjesë të gjithë në aktivitetin i cili do të organizohet përpara piramidës. Dhe ky mund të konsiderohet si maksimumi i mundshëm ose maksimum pika më e madhe denada e qoftë komunitetit Sant Egidio por edhe ministrisë, paktën organizimi dhe mbyllja e këtij eventi në gjithë këto vite funksioni. Absolutisht. Besoj se aktivitetet të tjera do të pasojnë dhe bashkëpunimi do të vazhdojë të jetë i frutshëm, por ky do të jetë piku, si thua, i një bashkëpunimi mes qeverisë shqiptare dhe komunitetit Sant Egidio. Është një nga eventet të cilat realisht do të ketë një jahon ndërkombëtare në të gjithë botën. Dhe kjo shton atë më shumë stresin dhe ankthin e përditshëm. Absolutisht. Dhe vazhdojmë të jemi në ankth deri në datën 10 kryesore. 7 orë kur të përfundojë një event. Kur të konkludojmë një komitet, është një grupune, keni një suport, ministritë e linjës janë si thua në suportin, sepse fakt është që her pas here, paktën në të gjitha raportet e Departamentit Amerikan të Shtetit, paqja dhe harmonia fetare ka qenë me të vërtetë e vlerësuar për Shqipërinë. Dhe këtu duket që do të jetë akoma më shumë, sepse do të shërbejë ky event. Pjesë të anëtarë të komitetit janë gjithashtu dhe Ministra e Mbrojtjes, Garda e Republikës, Policia e Shtetit, të gjithë janë të involvuar dhe kemi një punë të palodhur për tyre në fakt, të gjithë për të testuar, si thua, edhe për të parë realisht çështjen e sigurisë në vend, kryesisht në këtë ditë, në këtë ditë në të cilat do të jenë vërtet të hedhshme për të gjithë pjesën e rendit dhe të sigurisë. Është çështja më kryesore për ta. Dhe në një situatë ngarkuar sociale dhe kryesisht edhe për njerëzit në Shqipëri. Absolutisht. Ngarkuar edhe për të shërbyer, madje edhe megjithatë nëpërmjet mediave do të shkojë zëri se në Shqipëri nuk është vetëm Tirana, apo ka dhe vende të cilat ku problemet sociale, familjare, çështjet për të bërë durim, për të bërë paqe janë shumë më tepër dhe në vendet më të varfra për te Tiranës. Vetë komuniteti ka disa degë të tij, është komuniteti që është në Shkodër, i cili vepron domethënë dhe ofron shërbimin e tij dhe kontributin e tij vullnetar ndaj shtresave në nevojë, ndaj të varfërve dhe është involvuar pikërisht në këtë aktivitet kaq të madh të komunitetit të qeverisë shqiptare. Kështu që kemi komunitetin e Shkodrës, komunitetin e Lezhës, të Durrësit dhe ndërkohë janë ftuar të gjithë nga gjithë Shqipëria të marrin pjesë në këtë aktivitet, nëpërmjet ministrisë, nëpërmjet jehonës që është bërë këtë aktiviteti dhe nëpërmjet regjistrimeve dhe interesit që kanë treguar të gjithë qytetarët, personalitete apo jo për të marrë pjesë në të gjitha aktivitetet e të 3 ditëve. Pra pjesëmarrja do të jetë edhe nga vende të ndryshme të Shqipërisë, pra le të themi, ashtu sikurse nga gjithë vendet e botës Shqipëria do të ketë pjesën e sajt një farë mënyre për të qënë prezente. Pikërisht në Tiranë nga data 6 deri në 8 shtator, 3 ditë takimi ndërkombëtar në 20 vitet e përfundimit të luftës së fundit balkanike, një iniciativë dhe një nisëm e komunitetit Sant Egidio në bashkëpunim me qeverinë shqiptare, ku do të sjellë mbi 4000 ftuar të feve të ndryshme, ku zonja Seferi Përcolli pikërisht nën logon dhe situash e mërtimin e këti eventi, ndërkombëtar, paqja është gjithë një e mundur, fe dhe kultura në dialog. 6, 7 dhe 8 shtator në kryeqytet. Denada, faleminderit. Faleminderit ju. Për prezencën në studio, natyrisht edhe edicionet informative, jo vetëm këtu, por dhe në emitentet e tjerë, do t'japin një hon, do t'japin edhe rëndësin dhe kujdesin e dur këti eventi, sepse Tirana do shëndrohet në 3 ditë në epicendrën e një për cilët një mesajji shumë të madhë i cili është paqja. Faleminderit. Ishim me zonjën Denada Seferi, cila është përfaqësuese e komunitetit Sant Egidio, por edhe drejtor për politikat e... Për kujdesit shoqëror. Për kujdesit shoqëror janë të gjatë të drejtorët në Ministrinë e Qështjeve Sociale. Dhe shërbime është integruar. Pa tjetër, mirë, do shkojmë në hapësirën publicitare muzikore dhe vazhdojmë me pjesën e fundit pas pak. Mirë, kthehemi në studio, në pjesën tjetër të programit, jemi me Albert Xholin, gazetar dhe redaktor kulturor, kuron në një suplement në gazetën Telegraf, kryesisht për kulturën, janë të pakta, Bertimi Mbjes, të pakta për faktet, këto suplementet anekset kulturore.
Dikur ishte Gazeta Drita që ishte pjesë, kurse tani janë pjesa këtu ndoshta një suplement tjetër diku, më që të jenë orientuese. Kjo është ndoshta pjesa më e madhe e gabimit që është bërë letërsinë shqiptare, domethënë humbja e Gazetës Drita. Gazeta Drita ka një histori të jashtëzakonshme, është gazeta e parë shqiptare që patjetër me këtë histori që kishte dhe ka patur deri para 8-9 vitesh, duhet patjetër që të ishte në dritë. Se vjet fjala dritë, domethënë ka qenë dritë dritare për të gjithë letërsinë shqiptare dhe humbja e saj është një goditje e madhe për letërsinë shqiptare në përgjithësi, por dhe për historikun e gazetarisë shqiptare. Domethënë që përkon në vitet 1898-96 dhe është domethënë ka kaluar mbi 100 vjet dhe sot mos ekzistojë është një diçka e jashtëzakonshme për një humbje e madhe për letërsinë shqiptare. Pastaj për të ardhur sot janë ngushtuar shumë rrezet e veprimit ose të botimit për të gjithë letrat shqiptar. Në qëse dikur ka pasur disa gazeta, dikur ka pasur edhe anekset të tjera, shikojmë që kjo ngursi ka bërë që edhe vetë letraret të mos gjënë drita orientuese, ku të botojnë, ku të promovojnë, ku të jenë prezent në vimësi, dhe mund themi që ky suplement letrar, që ka rreth 9 vjetë të paktën që është të gazeta Telegraf, ka hapur shumë dritaret, sidomos të kryese drinj, sepse ka pasur dhe anekse kryesisht për gimnazistët, që nuk është promovuar në asnjë lloj gazete tjetër, dhe kjo ka bëjë me atë, domthonë që letërsia shqiptare ka shkallëzimet e veta, arsyet e veta, dhe nëse nuk do t'i japësh, domthonë një dorë, një mënyrë komunikimi, një dritare të re, sidomos brezit të ri, atëherë patjetër që nuk do të zbulojnë këtë element. Çdo gjë, edhe gjithë korifejt e letërsisë shqiptare që nga Dritora Golli apo të tjerë, kanë filluar te gazetat Pioneri, pastaj Zëririnisë e tjera të tjera të shkallëzuara, gjitha këto mënyra komunikimi me lexuesin që ka arritur domethënë gjerë në këtë pikë komunikimi sot që janë korifejt letrave shqipe. Albert, ju jeni redaktor i mbi 85 librave, autor i 28 të tillë, dhe fakt është kanë pyetur shumë botues, madje edhe diellën vimësi, është një betejë e humbur kjo e krimtarisë shqiptare me përkthimet. Përkthimet e kanë mbytur këtë histori dhe do të vazhdojë gjatë kjo. Ky është, domethënë, mund të themi pjesa më delikate e krijuesve shqiptar. Pse? Sepse unë e them me bindje që në Shqipëri ka krijues shumë të mirë, por nuk kanë gjetur kursesi mënyrën se si ata të ballavaqohen me letërsinë e huaj. Kjo ka patur një handikap të madh për vetë politikat që janë ndjekur. Nëse sot shikohet një dritjeshilje për përthyesit, domethënë sidomos për përkthimin e veprave të reja të autorëve tan, deri dje kjo ka qenë thosë një bllokadë në heshtje dhe nuk ka pasur asnjë lloj komunikimi të letërsisë sot me shqipe me letërsinë e huaj. Të gjitha shpirtbotuese tentojnë dhe promovojnë gjithmonë letërsinë e huaj, sepse e kanë kthyer në komercializëm të mirëfillt. Dhe kjo ka bërë që të gjithë letrarët tan, sidomos ata të rinj, të mos promovohen kur, mund të themi që edhe në vendet të tilla si Maqedonia, ka politika nxitëse, inkurajuese për të gjithë letrarët e rinj, duke kryer përkthime dhe të cilat bëhen publike në të gjithë vendet e tjera të Bashkimit Evropian, sidomos në gjuhën angleze, franceze dhe gjermane. Kjo politikë nuk është ndjekur tek neve. Pra ka një, është një politikë frenuese deri dje, tani janë hapur nga Ministria e Kulturës dhe diku, domthonë këto mënyra komunikimi, por kjo ka bërë që letësia shqiptare të jetë ngurtë, të jetë mos e njohur, të ketë ngelur, domethënë në disa përkthime të autorëve tanë të shkëlqyer, domethënë ka adrese të tjera të tjera, por kjo nuk do të thotë domethënë që letërsia shqiptare po promovohet me 2-3 autorë. Absolutisht jo. Ne shikojmë çfarë bëhet në Turqi, çfarë bëhet në Greqi, aq më tepër në Serbi. Domethënë çfarë mënyra ata zgjedhin që të promovojnë të gjithë letrat e tyre. Madje ma bëjnë lobbying të tilla, domethënë që të marrin domethënë çmimin Nobel letrarët e vet. Domthonë, të gjithë botuesit e vet, ata krijuesit që me të vërtet kanë vlera dhe i kanë arritur nëpërmjet një lobingu edhe nga shteti por edhe nga shpirtbotuese. Kjo politikë absolutisht ka qenë inekzistente. Shpirtbotuese autorët shqiptar shpeshherë nuk njihen edhe brenda terrenit shqiptar. Absolutisht jo. Edhe pse mund të jetë. Ja mund të themi që të vetme dritare mund të jetë shumë televizioni juaj dhe në televizion tjetër që bën domthonë prezant shumë letrar të rinj, po absolutisht nuk e bën shtëpia botuese. Merr një për shembull, mund të marrim aktivitetet që janë bën në muajt maj-qershor. Në muajt maj-qershor. Shpirt botuesit, të gjithë promovimet më të fuqishme i kanë bërë përkthyesit për letrarët e huaj të përkthyera në gjuhën shqipe. Dhe nuk është bërë një domethënë një letrar i një kryesi uri shqiptar që ka bërë një letër të mirë fill, domethënë që është dhe konkurruese dhe nuk i kanë hapur ato dritare. Pra, qëllimi vetë shtëpia botuese ka vetëm që unë të çoj librin, të më bëj preventivin, bën kajt,
ti hap librin dhe pastaj të marr librin. Pra përfitimi financiar për të asaj çka i servirohet publikut apo jo? Absolutisht, absolutisht. Letërsia duhet parë me syrin e kohës. Letërsia është vetmi art që mund të çajë që na ka intriguar me kohën në Europë, sepse të gjithë korifejt e letërsisë shqiptare kanë bërë që të njihet Shqipëria në botë dhe mos njihet si shtet, po të njihet nëpërmjet këtyre korifejve. Pra, dhe sot letërsia e re, ne kemi qoftë kryese të reja, qoftë kryes të rinj, të cilët janë të jashtëzakonshëm. Të cilët i prishin mbunjen njëri tjetrit. Kjo është ana tjetër pastaj. Jo, kjo është ana shumë e rëndësishme, sepse kjo është pjesa në shpi botuese, pastaj ti ke kaluar nëpër duar shumë redaktor, në cilë redaktor shumë botime dhe jo çdo gjë mund të dhe kjo pastaj e largon lexuesin dhe e shtyn më tepër tek përkthimet. Sigurisht, pastaj është edhe kjo, nuk e unë do ta rrokja pak sa më vonë, ju e kapët para me këtë është dhe ana tjetër, po sigurisht sepse shikojmë që ka një luftë të heshtur në midh kryesorëve shqiptar, që shpesh nuk gjetë emrusi për bashkët, që ai që ka vlera me të vërtet propagandohet, pa egoizëm, pa cmira, domethënë pasi ato që janë vlera dhe vlera nuk ka pse të fshihet nga askush, pavarësisht se ai është mirë, më i mirë se unë dhe nuk mund ta fshë. Për shembull, unë s'kam as pak xhelozinë nëse kam domethënë një mik krijues që ka shkruar shumë dhe ka të tillë shumë që kanë shkruar shumë herë më mirë se unë dhe unë krenohem që ka letërsia shqiptare njerëz të tillë. Ashtu si kundër krenohen, domethënë që me të vërtetë këta njerëz i hapin një dritare jashtë kryesisht letërsisë shqiptare. Por luta brenda llojit në Shqipëri është pak më ndezur, pak më theksuar, nuk mund të dëgjosh për shembull në ambiente të tilla diskutime, është që një shkrimtar të flasë mirë për shokun e vet, për një libër të ri që në të vërtetë ka vlera. Ky është një problem me të vërtetë që duhet ka përzyer dhe po ka përzeta bashavash, shikojmë që ka, po dani zëra me të vërtetë real, serioz, të cilët e propagandojnë të mirën, krijojnë i mirë, se është një gjë e padiskutueshme. Në Shqipëri ka lindur dhe një lloj letërsie re, që është letërsia e emigracionit, që për mendimin tim është një nga letërsitë më të bukura, për vetë faktin sepse edhe disa çmime janë marrë në botë nga shumë krye shqiptar. Kjo vjen për arsye sepse aty ku ka dhimbje dhe krimtaria duhet të jetë më e bukur. Aty ku ka dhimbje do kapet detaj jetësor që s'mund të kapen atë. Aty ku ka dhimbje edhe në kohën më përpara dhe kishin larësi, domethënë letërsia më e bukur është shkruar aty ku është dhimbja më e madhe. Nuk mund të shkruhet një letërsi e bukur aty ku dhimbja është, domethënë nuk ekziston dhimbje. Nuk ka letërsi domun të bukur, një reale, një inicuese për veprime, se mbi të gjitha kjo dhimbje të nxit edhe brenda vetvetes që të kesh forca të tilla që të ndalësh mbi kohën, ti përballosh vështirësitë. Nuk mund të jesh teknik plotësisht. Sigurisht, pra. Megjithatë, Berti duke lidhur me këtë mungon kritika? Kjo është pjesa më delikate. Sepse shof që shkruhet, po ka vetëm eloje, super libër thot, super shkrim, super autor, super performancë. Nuk shan njëri, domethënë, nuk kritikon, jo nuk shan, po nuk kritikon. Okej, dakor, e drejt. Është domethënë problemi më i mprehtë i letërsisë shqiptare. Për shembull, unë mund të kaloj në javë rreth 20 kritika të ndryshme. 20 kritika. Dhe është çudi që ka dhe krijues të Mirfield që kritikën e quajnë, domethënë, ashtu si thati unë para, sharje. Absolutisht. Kritika është nxjerrja në pa e vlerave dhe dobësive të një veprëletare. Sa pranon ai, thotë, jo, ti e ke ta merr subjektive. Dhe pra, dhe kjo është për shkakun të paktën unë që kam botuar disa nëpërmjet botuesit, shumë kritika letrare që kanë thelb atë mbi vlerësimin e tepërt, kalim domethënë geniale, domethënë mund të kemi fjala geniale, mund ta kam kapur në një shkrim 3-4 herë. Domthonë kur flitet për një libër shumë të thjeshtë poetik, mund të shkruhet për një libër shumë të thjeshtë publicistik, e kupton dhe kalon raporti i krahasues në shkallën siprore duke quajtur të veprë letrare, domon të nivelit të drejtuar Gollit apo nivelit të Ismail Kadares apo të veprave të tjera botërore. Pra këtu është një handikap i madh nga dëshira, sepse e di pse ndodh kjo, shpeshherë ka kritika të deleguara, domethënë që unë të njoh ty dhe them të kam besim do të bësh diçka, janë të detyruara, që unë kam mik dhe jam i detyruar të bëj diçka apo jo. Dhe tjetra është kritika reale që është shumë e pak, shumë. Unë nuk mund të perceptoj vetë, kur kam bërë një libër, kam të shokët, bëj ashtu si që është, nuk duhet, sepse në qoftë se mua më kritikon është mirë dhe për veprën time, por edhe për ty si je i besueshëm, do më thënë, në opinion. Ndërsa, këto të delegurat janë, do më thënë, mënyra me keqe e servirjes në pjatën e lexuesit të një vepre letrare. Do më thënë që unë të them
ma bë po ma qaj këtë, do unë të detyroj në një farë mënyre, do që ti të më bësh një vepër që kushdo ta lexoj, është një vepër e arritur, është një vepër krejt ndryshe, pra për ta cilë... komercializuar, edhe nuk është vetëm të komercializuar, po ne i kemi kthyer, i kemi bastarduar dhe në këtë mënyrë, domethënë mënyrën e ballavaçimit të letësisë shqiptare me lexuesin, sepse ai në një suplement të lexojë të gjitha për të gjithë librat e rinj, fjalën gjeni, atëherë domethënë ne kemi arritur ato shkallë dhe tani do filloj pikjata. Domethënë për një libër të thjeshtë me poezi, me 50 poezi, të përdorësh fjalën gjeni dhe kjo nuk i falet shumë krijuese, sepse është dhe mungesa e kritikës të mirë fillt. Ku dua të dal këtu? Sepse kritikën sot e bëjnë më shumë krijuesit vet. Kjo domethënë se cili i bën kashillëk njëri tjetrit, unë do shkruaj për ti për mua, dhe ata, ajo pjesë e mirë, e kritikë e real, thuaj se është postuar dhe nuk duan të miren. Ka pas kritikë të shkëlqyer Shqipëria që nuk të falin as gramin në mënyrën, do më thënë, konceptimit të një vepre, të kritikës letrare. Do më thënë që të zbërthenin veprën dhe me të vërtet, pa masish anës ideologike. Ajo frym sot ka humbur dhe ata do më thënë, personat e cilët kanë bërë këtë frym kritike reale, nuk janë më në treg. Ose vet njerëzit kanë krijuesit e rinj kanë spostuar sepse nuk duan që të dalin në pa vlerat negative të vlerës së tyre, pa ditur që i ndihmojnë këto mënyra komunikimi duke nxjerr në pa anën negative. Se shiko çfarë ndodh. Thuhet sot domthonjë që pse ka një bum domthonjë të madh botime, sidomos në poezi, për mendimin tim. Kjo nuk është as pak e keqe. Letërsia është një lëndin me lule, ku secila lule ka ngjyrën e vet, aromën e vet dhe një pozicion të caktuar në të gjithë atë gjeografi shtrie të kësaj lëndine. Atëherë unë si lexues do të di vetë për zgjedh do të marr atë që më intereson, atë lloj vepre që më intereson, atë që është pranë me, pranë dëshirës time, pranë shijes time, e kupton? Dhe let në këtë rast domethën kritika let mos ekzistojë si paraprake. Por është ana tjetër që po të kthemi në poezinë e Mirfield, në poezinë poetike. E kupton? Shikosh që kjo poezi është zbeur tek tekstet e këngëve. Dhe ky është domethënë më e pafalshmja që mund i bëhet letërsisë shqipe në drejtin poezisë. Pra janë shmangur të gjithë papingjat e të gjithë poetët e mirë, edhe Shehu, të gjithë këta poet brillant dhe sot një këngëtar është autor teksti, autor muzike dhe këngëtar, kant autor. Domethënë në të treja gjinit, edhe të letërsisë, muzikës e tjera, a ishtë do më thonë më i përkryeri, por merë sot dhe letëzo tekstin e një kënge, në që se ka aty një fjalë poetike, unë nuk disit të apërcjelë, do më thonë në këtë biset. Do më aty ka fjalë, por jo poezdi. Poezdi do thotë fjalë e ngritur në artë, fjalë e këdhëndur. Në këtë mori, Berti, si bëhet orientimi letëzusit? Orientimi shumë i thjeshtë, do më thonë duke patur parasysh që se do futet në një librari ose do shkoj në një panajer dhe një libër do marri nga një mori e madhe që i del përpara. Sigurisht. Duan thashë janë disa mënyra bashkëbetimi, një janë të suplementeve të ndryshme letrare që dalin këto, pa diskutueshme, është në diskutimet që bëhen ndërmjet vetë krijuesve. E treta është dhe mënyra domethënë propagandimit që i bën shtëpia botuese. Shtëpia botuese, për mendimin tim, domethënë duhet t'i jap vlerë atij libri që me të vërtet ka vlerë, jo që atij që është paguar më shumë. Se shpesh herë ndodh që unë e kam më mik një shtëpi botuese, i them do mbësh me shpenzime më të mëdha një formë, domethënë propagandimi shumë herë më të madh dhe unë marr vlera që nuk më takojnë. Pra, orientohet si do që të vi, domethënë lexuesi Mirfield ditë orientohet në treg. Shumë asi që diskutohet që të vi, domethënë një njerëz që mjet me libra dhe di shumë mirë që nga gjithë kjo mori librash nga 2000 botime, 22 do të jenë ato që veçohen në morinë e këtyre botimeve. Ç'është bëhet një ranking? Në çfarë mënyre? Bëhet një ranking. Okay, këto unë thashë, këto janë... Qoftë një ranking online, ose një ranking që këto janë librat më të preferuar. Po unë këtë të thashë, këto mungojnë në tregun shqiptar. Këto mënyra komunikimi që bota i përdor shumë, ne nuk i përdorim, sepse nuk ka organizim, nuk ka mënyrë organizimi. Nuk janë fokusuar pra, dhe, për ta bërë sigurisht, dhe nuk janë të interesuar ta bëjnë këtë. Nuk janë të interesuar. Nuk janë të interesuar, pse shumë një shpi botu se kurse si nuk mund të bëj këtë një bashkëmjet tjera, sepse... Një rankim online mund të bështi, Albert, në të suplementi kulturor të këtë telegraf. Një kemi bërë, po si. Një rankim online. Absolutisht. 10 librat më të mirë. Po, atë e kemi bërë vazhdimisht. Vazhdimisht. Okay. Do më thonë, librat
Shumë kemi marë 7-8 shpi botuse më të mirat, dhe nga këto kemi nxerë librat më të mirë. Shumë një shpi botuse në muaj mund nxerë 2-3 libra, po janë 8-9 shpi botuse nga 3-27. Ne kemi nxerë 5 librat më të shitu pjavës. Me qefë mbetjes kryesore. Po, absolutisht. Ato e pjesë e përdiqmënisë. Absolutisht, domthonë, që të nesme shikon që një botuse shikon pak shu, pak ndryshe, pse e vura aty, pse e vura... Këto janë gjërat më legjenda urbane. Absolutisht. Por pashmangshme. Ato nuk do shmangin kur, domethënë, sepse ajo është se këtu nuk ka dhe një domethënë, tani duke mos ekzistuar dhe lidhje shkrimtarëve. Këtu ka një problematikë shumë të madhe, se pavarësisht me të mirat e mangësitë që ka pasur lidhja shkrimtare, të paktën të gjithë domethënë krijuesit mbledheshin, diskutonin, përcaktonin orientime, aty dikush më i guximshëm, diku më i pak i guximshëm, dini dhe vlerët reale të letërsisë. Nëse në këtë mënyrë do nuk ka si të dalin. Nuk ka sot, ndoshta jemi në një shembull konkret, në Kosovë të bëhen paktën janë 6 qytete që bëjnë domon konkursin e poezisë vjetore. Po. Ashtu dhe 3 që bëjnë vetë jo të poezisë, por të romanit ose të mënyrat e tjera të dëgjimit të letërsisë. Në Shqipëri s'bëhet asnjë. A e kupton ku kemi rrëdhë, dhe gjithë shqiptarët shkojnë në Kosovë për të marrë pjesë në konkurset letrare. Edhe aty ka subjektu. Tu ka nisma, pa nisma kështu personale nga individ që bënë në grupime disi më të vogla, shumë mirë grupime. Por jot në përmasa, pra, le të themi, dësa këto grupime nuk ekzistojnë në Shqipëri. Që kur u shkri lidhja shkrimtarëve artistëve, që ishte gabim më i madh me ndim, e kupton, që atëre nuk ka më një komunikim të drejtë të drejtë. Do të, ose nuk ka më një mënyrë të orientuar, do më thënë, të politikave, të botimeve dhe të politikave që të ndjekin kryesin dhe lidhjen midis brezave. Nuk ka lidhje midis brezave tashmë. Ok. Se, Berti, faleminderit. Unë jam marrë dy botimet mira, si dhe shtjet, kam marrë puthje dashurie dhe me zemër pranë Shqipëris. Faleminderit. Nisa me këtë vogën, se dhe nuk të zë. Êshtë një loj manualin, do shta, që shërben të mbajt në çantë. Absolut. Ishim me Albert Gjonin, redaktor letrar, në shumë dhe autori shumë librave dhe redaktori suplementit letrar në gazetën Telegraf. Natyrisht një osë shumë i mirë i pjesë letërsis dhe problematikës që mbarë tajo. Berti, faleminderit. Ne këtë në përfunduar dhe... Do ikim nesër në orën 7, sërish do t'jemi këtu. Komandën e merë informacioni, takojemi nesër në orën 7, në rëpashë.